Abadoshem, acredito. Dhe du me ekspert, specialist të huaj, të vejnë, e kina besim, sepse inxhinierët do ka jep kot, pa pas një... Me gjithë se ka në aparaturë ato gjë. Dhe këte po kërkojmë dita ditës, po kërkojmë dhe du të adim eksaktësisht. Edhe pas e do ikim, nësë kemi që bëjmë, po mori materiale, do ikim dhe këta të bëjnë që të ndashtë të shemi, ndashtë të shemi. Nësë kemi asë gjëmë dorë, nësë kemi kokër leku, me vu i gu, i të ullë. Atë, që a i ka nevoj për lukë, për gjellë. Me gjithë atë, i thamë, këna bo kërkese e ardhë në spital, i thamë me aqua ti, jo për do alje, në urgjensë, kush da shikoj, është shumë sikletë. Po për toalet, ku shkoni? Për toalet kemi këtu afër një xhamine, do kemi toalet xhamie. Do ne kanë lënë hapt ata aty dhe shkojmë aty këtu atë. Për të ula do ikim në për miq. Sa ditë keni në këtë çadër? Do kemi kish me datë 27. 27, po 27-28. Kemi 10 ditë. Ushim kemi ka 3 ditë nuk ta bindë, kanë hequr nga lista sepse çojnë në kampingun ka petrolin në dorë. Ne këtu kina bazën materiale kemi gjithë malë në shpi dhe kina frikë se po na vje e dhinë. Edhe për ne jemi dëtëru me nejt qatra e me dalë 5 herë në natë, jashtë duke kontrolu ambientin.